Listët e hapura janë të nevojshme dhe të dobishme, sepse jo vetëm që e ka thënë gjykata kushtetuese, por ne kemi faktin që nga 2008-a, kur u bë ndryshua kushtetuta dhe u bë kryetarokracia, demokracia jonë ka shkuar keq e më keq dhe kemi një republikë të kryeministrit që sillet si tiranë në kuvend. Njëherë shkon, njëherë nuk shkon se mendon se nuk i nevojitet dhe nuk është e dobishme. Dhe fakti tani që ka një interpelancë urgjente për marrëveshjen me Italinë, dhe ai nuk shkon të japi përgjigje interpelancës së PD-s, sepse çfarë do i kërkojë PD-ja? Pse Meloni i jep Vučić fabrikën e Fiatit, kurse neve na japi imigrantëve? Pse bëhet në Lezhë dhe pse s'bëhet në Vlorë? Sepse në Vlorë mund të bëhet nga pikpamja e afërsisë gjeografike detare. Pse bëhet në Lezhë? Pra, janë disa pyetje që i duhen bërë në parlament dhe të ngjelen në analet e parlamentit që një kryeminist shqiptar bën gjëra të fshehta dhe brapa shpinave të qytetarëve. Por ai nuk përgjigjet. Pse? Sepse kur ndryshuan kushtetutën në 2008-ën, ai nuk mund të ketë më mocion vot besimi për ta rrëzuar në parlament. Duhet jetë vetë kryeministri që vetë rrëzohet. Pra është një gjë që është një gjë e turpshme që kanë bërë dhe qytetarëve duhet t'i argumentojmë her pas here se çfarë kanë bërë këta njerëz. Ne nuk duan të ndryshojnë. Dhe unë mendoj që kjo duket sigur është skema. Skema është që mos të ndryshojmë. E kuptoj. Pra, edhe Edi Rama përfiton, sepse nuk i nevojitet ndryshimi, ai me këtë kod zgjedhor ka fituar, ju e dini, ka fituar në 14 maj, fitoi me 25 prill të 2021-shit. Në 2019 nuk shkoi fare opozita në zgjedhje. E mbani mend. Pra, e kuptoj. Tani duhet që opozita të interesohet. Po këta nuk po interesohen, këta po hedhin ty muse dhe piroteknik. Lavdrim, falenderoj shumë. Ditë të mbarë. Falenderoj ju.